Ministri i Brendshëm Saimir Tahiri është rikthyer ngjarjes së rëndë të 21 janari 2011 ku vran 4 protestues. Ai ka deklaruar se një ditë drejtësia do të vendoset në vend, ndërsa mënyra më e mirë e reagimit ishte të bëjë gjithçka që ngjarja të mos ndodhte. Po që nga ai moment deri sot, mënyra më e mirë e jona për të reaguar ishte që të bënim gjithçka që të mundur që kjo të mos ndodhte në vazhdim dhe mbi të gjitha të mos përsëritet më kurrë. Ajo që mund të bëjmë gjithë bashkë, çuna dhe gocam, është që të jemi aktiv dhe të mos lejojmë që fati juaj, individualisht apo i gjeneratës, të diktohet nga tjerë. Kreu i Ministrisë së Brendshme i bëri këto deklarata gjatë një takimi në Kuçovë me nxënës në kuadër të nismës Shqipëria pa armë. Tahiri u shpreh ndër të tjera se duke qenë të bashkuar me kontributin e kujdo që ka mundësi të ndihmoj, duhet shkuar derë më derë dhe të binden qytetarët që zotërojnë armë pa leje, të dorëzojnë ato.